Ndërron jetë në krye të detyrës polici në Delvin dyshimet e para. Oficeri policis në Delvin, Ilirian Ziu, ka humbur jetën në krye të detyrës në moshën 56 vjeç. Ngjarja ka ndodhur mëngjesin e sotëm, raportohet se vdekja e tij ka ardhur si pasojë një ataku kardiak. 56 vjeçari prej vite shërbente në komisariatin e policis Delvin. Si pas kolegve të ti, Ziu njej si një person i përgjegjshëm dhe korrekt në detyrën e tij.